Punimet po ecin mjaft mirë, po punohet me orare të pandërprera, 24 orë. Kështu që ne si autoritet mendojmë që të hënën jemi në gjendje për të përcaktuar afatet e punës sa i takon rrugës alternative në trupin lumor në krah të hekurudhës shqiptare. Ndërkohë që rezultatet e shërbimit gjeologjik, pa të këtyre 4 sondave që do të zhvillohen, mund të na hapin një hapësirë për të konsideruar dhe një alternativë të dytë paralele që ta zhvillojmë këtu sipër. Megjithatë, pa rezultatet e sondave, pa shërbimit gjeologjik e konkluzionet e tyre, kjo është një alternativë cilën unë po e shmang ta artikulojmë gjatë. Punimet e korridorit 8 gjurma nuk ndryshon, absolutisht është kjo që jemi këtu, kështu që korridori 8 nuk ndryshon. Tash ne do po natyrisht kur të përfundojnë gjithë punimet ty, do jetë nevojshme të bëjmë edhe një grupim për të bërë konkluzionet ose mëse të nxjerrur mësimet nga kjo, lessons learned që i thonë në gjuhën angleze. Pra, natyrisht ne do të mbledhemi pastaj me të gjithë aktorët ose institucionet gjatë cilave ne kemi qenë konsultim gjatë kësaj periudhe.